Çështja Çame do të rikthehet në Parlamentin e Shqipërisë. Kështu shpreh kreu i Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet, Shpëtimi Drizi, i cili gjatë aktivitetit Java Çame, ju bëri thirrje qytetarëve dhe opinionit publik që të mos harrojnë masakrat që janë bërë në Çamëri. Unë dua që t'i garantoj të gjithë që ne nuk e harrojmë Çamërin, nuk e harrojmë miqtë dhe armiqtë e Çamërisë dhe për gjithë ata që mendojnë që ne do të lodhemi, po i them që ne do të lodhemi të fundit. Do të rikthehet çështja Çame në Parlamentin e Shqipërisë, do të ndohet që të thyej heshtjen e gjithë institucioneve shqiptare, sepse heshtja është pajtim me padrejtësinë që është bërë mbi shqiptarët e Çamërisë. PDU, Shoqata Patriotike e Çamëria dhe Fundacioni Çamëria Hasan Tasin gjatë kësaj jave do të organizojnë disa aktivitete kulturore dhe historike. Java Çame është vendosur të ditën e enjte në Shkup, ku odatje do të kemi disa aktivitete si simpozium për Çamërinë, do të kemi një ekspozitë të figurave dhe personaliteteve të Çamërisë dhe ditën e shtun, ashtu si çdo vit, kemi pelegrinazhin ton në varezat e Kuqërit, ku ne respektojmë dhe bëjmë homazh për jetë 2900 viktimat e genocidit grek në të krajinës së Çamërisë. Në përkujtim të 77 vjetorit të genocidit grek mbi shqiptarët e Çamërisë, në sheshin Skënderbej u vendos edhe ekspozita Çamëria ndër shekuj, në harta dhe gravura paraqitura nga historian dhe artist të kohës.